se normal e këtu te kjo video flas vetëm unë dhe ju nuk po flisni. Kështu që mund të flisni në komente dhe unë do ju kthej përgjigje tek videoja tjetër. Hey hey hey, përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në këtë video të sotme, në të cilën unë do jap përgjigje një nga pyetjeve që ju më keni pyetur më shpesh në këtë kanal, e cila është Cilit besimi fetar i përkas unë Ta një të da shumish për para se unë t'ju jap një përgjigje shumë të fat Unë do ju të regoj paka shumë historin pra rrugtimin tim në lidhje me fen që un kam marr që kur kam qenë i vogël e deri më tani në këtë moshë që jam 26 vjeçare, mënyrën se si unë e konceptoj Zotin, fen gjithçka tjetër dhe pastaj do ju them dhe mendimet e vërteta që un besoj në lidhje me këtë temë. Normale un kam bërë një hulumtim goxha të gjerë dhe të thellë, të paktën ashtu e konsideroj un, për veten time dhe ashtu besoj se duhet bëni dhe ju të gjithë në lidhje me besimin fetar, E sepse është diçka me të vërtetë e rëndësishme për një njerëz që nuk ka lidhje vetëm me Zotin, por ka të bëjë edhe me moralin e njerëzut. Kështu që le të vazhdojmë pa humbur kohë. Si fillim fjalën Zot, pra termin Zot, ne hasim në mitologjit nordike dhe greke, aty ku në mitologjinë nordike i referohen thorit si zoti i vetëtimave dhe në greqinë e lashtë ku Zeusi ishte gjithashtu zoti i vetëtimave. A kanë qenë njerëzit me të vërtet idiot atëre dhe i thoshin zot dikujt që thjesht shikonin një vetëtim në qiell dhe i thoshin asaj zot? Po të dashur miq, sepse në lashtësi si njerëzit kanë qenë jo inteligent, nuk kanë pasur akses të shkenca si të shkemi në tani. Dhe ata atëherë shikonin një vetëtim në qiell, nuk e shpjegonin dotë, dhe mendonin se ajo ishte zoti, pra atere zoti ishte diçka e pa njohë. Gjithashtu në atë periud kemi pasur dhe përdorimin e e fjallë zot për koncepte më praktike si për shëmbull zoti të mbjelave, zoti të korave. Pra nëse ne do i luteshim zotit të, të, korave, atere tokat tona do të ishin plot me grurë. Po ja u martë të shëmbuj që t'ju të regoj se sa idiote duken këto tani, në këtë periudhë që njerëzit janë kaq të zgjuar, sepse ne tani e dim si shkaktojnë vetëtimat, gjithashtu e dim dhe që nuk e kontrollojmë dot motin dhe për rjedhën nuk e kontrollojmë dot të mbjellat dhe të korrat. Tani do ta lëm pak periudhën e zotave mitik dhe do vim pak në periudhën e mesjetës, aty ku ka pasur dhe lulëzimi normal e shkrimi, këndimi, për ka pasur dhe lulëzimin feja krishtere e cila ka qenë dhe feja thelpsore e cila ka zhvilluar Europën e përjedhoj dhe gjithë botën tjetër të zhvilluar. Në këtë periud, pra në periudën e mes tjetës, me se është me lehtë për gjithë ne për të kuptuar se qëfar është feja dhe morali. Në periudën e mes tjetës, shtetet funksiononin me mbretëri. Pra, ishte mbreti. Tu nuk ka të bëj vetëm kryshtërimi, këtu mund të marim edhe uh, haremet e sultanve të perandorisë osmane. Pra, mbreti. Ishte dikush i cili mund të shpenzon të sa paratë të donte, mund të vinte me sa gratë të donëte, mund të pinte alkohol, mund të mund të kishte sjellje mund mund të vriste këtë donte pra me pak fjalë, nëse ne do ta gjykojmë me moralin e tanishëm, mbreti ka qenë një njeri të merrshëm. Të gjithë këto çefe dhe mëkate të tëmerrshme që mbreti bënte, normale populli e shikonte dhe revoltoi dhe mund të krijoheshin kryengritje, të vrisnin mbretin dhe të përpiqeshin të vinin dikat tjetër mbret, sepse në këtë pikë populli nuk është se ishte shumë shumë i zgjuar, pra populli shikonte mbretin që për lyej në mëkate dhe populli thoshte, "Je, po përderisa ai është mbreti, është koka e shtetit dhe i bën këto gjëra, atëre ne pse mos ti bëjmë? Po ata thjesht nuk i bënin sepse nuk mundeshin." jo sepse ishin njerëz të mirë. Dhe këtu kuptohet qartë roli i kishës, i cili ishte të mbante popullin të nënshtruar duke i shitur atij moralin. Pra, ai i thoshte popullit, ju me të vërtetë po vdisni për Bukë, Ndërko që mbreti po shëlehet në Mishra E në 4-5 gra e ka hareme pa fund Por, ju jeni të mirë Ju do sileni mirë dhe ju do vini në parajs Ndërko mbreti, edhe aji po silet keq Po aji vjen më kërkon falje mua Dhe edhe aji ka një shansë që të shkoj në parajs Pra, si ju si popull Si aji si mbret, vini më përulleni mua Që jam kisha Pra, sa do i plot fuqishëm të jetë mbreti a i prap do vi do më puthi mua dorën dhe do më kërkoj falje që unë të atëshoj atë në parajs Ndërko ju që jeni populli vafer, ju s'ka gjë ju vuani, po ju s'ileni mirë dhe ju do shkoni, do shkoni më lehtë në parajs si ju nuk do bëni më kate. Dhe populli i trash i mesijet të jo gjithmon dhe aq aqe trash, sepse ka pasur kërë ngritje ku i është prerë koka mbretit, po kjo populli ndo njëheri trash, thoshte, wow, pra, nëse unë s'ile mirë i bindem moraleve tuaja dhe urdhrave të mbretit dhe vdes për buk gjatë kohës jetoj, atëherë unë do të shkoj në parajs, wow. Po kjo është kjo është një marrëveshje fantastike për mua. Yes, unë besoj. Unë besoj në Zot. Dhe gjatë gjithë periudhës mesjetës, po dhe më tej, ka qenë gjithmonë lufta midis kishës dhe mbretit, se kush ishte më fuqishme. Normal e shpeshherë ka pasur feja ka qenë më e fuqishme, pastaj mbreti është përpjekur të shkatronte kishën. Pra ka qenë një luftë se kush do ishte institucioni më i lartë për sa i përkis të një shteti. Tani do flasim pak për degën protestante të fesë krishtere, e cila është kryuar nga Martin Lutheri, që unë do të aqoja sigurësht dega e cila filoj të bënte të devejimin drejt ateizmit. Redhvit e vejnjimje 500, kisha filoj të shiste disa letra me vlerë, të quaj tura indulgenca, me pak të alishtë një cop letra, të që thoshte që fse ti e blek të letrën me lek, ti do të shkosh në parajsë. Aty ky tipi Martin Luther i e kuptoi që kisha i kishte lëshuar pöllumbat dhe tha ja, ok, ne po krijojmë një deg tonën të besimit krishterë ku pranojmë gjithçka tonë për para thjesht nuk besojmë autoritetin e kishës katolike, sepse kisha katolike ishte kjo që po i shiste indulgencat. Dhe këtu protestantët kryuan hapin e par drejt ateizmit, por normalje nuk ishte ateizmi plot, sepse ata vazhdonin të abesonin në krishtin, zotin dhe biblën, thjesht nuk besonin më në autoritetin e kishës katolike, ortodokse, apo kishave tjera kryshterej që ishin kryuar deri më atë kohë. Pra si që shikoni, pasi njerëzit filluan të beshin më të zgjuar, filluan të refuzonin autoritetet absolute të besimeve fetare të asaj kohë, dhe filluan të inkorporonin vlerat të reja, më të, më të mira, më të rëndësishme, më thelbësore, që njerëzimi të vazhdojnë të dhe të zhvilloj drejt një rrugë më të mirë. Dhe duhet t'i jemi shumë falënderues ndaj këtyre degëve si protestantizmi sepse kanë qenë me të vërtet lëvizje shumë shumë të rëndësishme për fen, për shkencën dhe për nxëzimin. Më pas do të ndaljem pak tek Nietzsche, i cili ka ka thënë atë shprehën e famshme që Zoti ka vdekur, që nuk do të thotë eksaktësisht që you know, Zoti jetonte dhe tani ka vdekur, po ka vdekur si koncept. Pra një që ka shkruar librin kështu foli Zarathustra, ku Zarathustra ishte një profet, nëjse nuk do i futemi me detaj e kësaj, po në këtë liber dhe në disa liberat e ti të tjera i ka edhur tezën që zoti ka vdekur. Po jo zoti ka vdekur si qënje, ka vdekur si koncept, sepse njerëzit po bëhen akoma më të zjuar dhe nevoja për ti thënë ditë shkaje zot ka rënë. Normale, ra, kur atëhere ne thoshim zotit të vetë timave, thjesht vetë timave sepse nuk e kuptonim, ku më pas filluam të shpjegonim gjitha konceptet më thelpsore, e tani ka ngelur gjëja e panjur që pse jemi kryuar, pse kemi ardhur këtu cili është kuptimi jetës. Dhe letë jemi të sinqert të gjitha fete vjetra nuk bëj një pun të mirë në shpjegimin e kësaj për njeri unë modern, në cili është shumë herë më kompleks se njeriu i viteve 1500, sepse besimet fetare të vjetra të gjitha këtyre pyetjeve për ekzistencën njerëzore i përgjigjen shumë thjesht që njeriu është krijuar për t'i shërbyer Zotit. Po për një pjesë të mirë të njerëzve kjo mund të funksionojë për një periudhë shkur të shkurtër kohe, po më pas ti e kupton që kjo është shumë depresive. Njeriu është shumë shumë kompleks i thellë në mendime, në gjithçka që ti të shpjegosh jetën e tij me një fjalë të vetme. Pra, për mua kjo është ofenduese për njeriu. Tani do të flas pak për eksperiencat e mia personale në lidhje me fen. Un kam qenë diku tek klasa 6, aty ku fillova ta refuzoja komplet Zotin. logjika ime atëre ishte shumë e thjeshtë dhe ka qenë shumë e saktë, mund të them. Dhe ishte kështu. Un po kaloja një periudhë shumë të vështirë në fëmirin time, Dhe gjithmonë i lutesha Zotit. Besoja në Zot atëherë sepse isha një fëmijë dhe më kishin thënë që Zoti ekzistonte dhe ti duhet i lutesh Zotit dhe ai do të ndihmoj gjithmonë. Dhe unë këtë bëja. Kur pokallova këtë periudhën e vështirë në jetën time, unë i lutesha Zotit, por askush as Zoti dhe askush nuk më ndihmoi dhe unë aty mora vendimin logjik që nëse do të kishte me të vërtetë një Zot, ai do më ndihmonte mua, fakti që ai nuk më ndihmoi do të thotë që ose ai nuk më do mua, ose thjesht nuk ekziston. Dhe normale unë atë isha thjesht një fëmijë, nuk kisha bër asgjë që Zoti mos më donte dhe ngjela i teza që ai thjesht nuk ekzistonte. Tani dua të bëj diçka të qartë këtu. Kjo është ajo që unë besoj, pra unë besoj se Zoti nuk ekziston. Por un nuk e di me siguri, ai edhe mund të ekzistojë dhe unë këto do ta marr vesh pasi të vdes, sepse atëherë do jetë kontakti on me Zotin sipas shumicës besimeve fetare që pasi ti vdes atëherë të gjykon Zoti. Po un për momentin nuk besoj se Zoti ekziston dhe për këtë gjë nuk është se jam i bindur, thjesht ashtu besoj un. Ky është një besimimi dhe un jam shumë i lumtur të jetoj në një bot ku njerëzit kanë mendime të kundërta nga mendimi im. Pra do të thotë në jetën reale un nuk i shkoj personave të cilët të besojnë në fetën ndryshme dhe i them ha ha zoti nuk ekziston absolutisht jo uh, un besimet e mia i mbaj për vete në shumicën e rasteve vetëm atëherë kur dikush uh, i ndonjë besimi vetar vjen edhe përpiqet të më konvertoj mua ose do të përfshihet në një bisedë në një debat në lidhje me fen atëherë un mund të filloj të flas dhe mund t'ia them ato që mendoj por zakonisht un kam një marrëdhënie shumë miqësore me të gjithë personat uh, që besoj. Normale, jo ata që janë shumë radikalë, sepse ata që janë shumë radikal nuk kam në një kënaqësi të veçantë që të kem as biseda as kontakte dhe as gjë tjetër. Normale, thjesht i respektoj si njerëz, mbarojmë ato uh, gjërat e vogla të cilat mund na lidhin gjatë ditës edhe thjesht ndahemi në rrugët tona respektive. Tani do ju them edhe pak teorinë time në lidhje me fen me Zotin dhe gjithçka tjetër sepse tani dikush mund të ketë pyetje, okay, ojëndër, po nëse ti mendon që Zoti nuk ekziston, atëre kush i krijoi këto të gjitha që atëre shkenca është përpjekur që të shpjegoj me teori një pjesë të mirë të gjërave, e theksoj teoria nuk kanë ligje akoma. Uh, sepse normalisht nuk nuk mund të vërtetohet akoma Big Bang-u sepse në momentin që ne do krijojmë një Big Bang tjetër që do krijojë një gjithësi tjetër, atëherë mund të themi me siguri që ne që bota është krijuar nga Big Bang-i. Por kjo është ajo që unë besoj, tani për sa i përket Zotit dhe besimeve fetare. Tani ajo që unë besoj dhe jam i lumtur që e besoja këtë gjë sepse pastaj mora vesh kur lexova librin e Nietzsche-s Zarathustra që un kisha pak a shumë të njëjtën teori me të dhe aty u, u ndjeva i lumtur, është që unë mendoj që të gjithë profetët janë njerëz të vërtet, Pra, të gjithë profetët kanë ekzistuar. Muhamedi, Krishti, Davidi e të tjerë e të tjerë e të tjerë. Pra, të gjithë këta kanë qenë njerëz, kanë qenë normale, shumë më të zgjuar se sa popullsia tjetër e kohës dhe janë përpjekur që sipas standardeve të atëhershme ti bën një njerëzit më të moralshëm, pra ti bën një njerëzit më të mirë. Ata janë përpjekur me mësimet e tyre, me aq një uri sa kishin, me aq mundësi sa kishin janë përpjekur që njerëzit të bëjnë më të mirë. Dhe kjo është gjë për t'u vlerësuar. Tani, a janë marrë këto mësimet e tyre, janë mitizuar, janë krijuar legjenda e të tjerë të tjerë dhe janë përdorur në interesa dhe favore të personave të tjerë të paskrupuj, pa dyshim që po, por kjo nuk ja u heq atyre vlerat që ata kanë pasur. Tani këtu lind një problem kyç, sepse në momentin që ti je një njeri, siç kanë qenë profetët, dhe do të mësosh të tjerë, do t'i ndryshosh ata, ti bësh më të moralshëm, lind problemi se ata do të thonë, "O vlla, po ti ku je? Ti je thjesht si puna jon." Dhe atëherë ty të lind një ide zgjuar dhe i thua, "Je po këto që po them unë, nuk po i them unë." Kto mi ka thënë Zoti, Zoti është ai që ka krijuar gjithçka, është ai që i di të gjitha dhe ai më ka zgjedhur mua që t'ja u them këto, po dhe un po ju bekoj ju me këtë njohuri dhe ju duhet ta besoni këtë sepse është fjalia e Zotit, nuk është fjala ime. Pra, nëse e shikon tani në vitin 2023, se sa e thjesht ka qenë kjo si logjik, thua god damn. Gjithë këto institucione miliarda dollar fetare mund të shpjegojnë kaq thjesht të paktën për mua dhe për ata që besojnë si puna ime. Pra më pak fjalë, kjo është ajo që unë besoj në lidhje me besimet fetare dhe me Zotin dhe të gjitha këto pastaj që janë mrekulli profetike që quhen jo Krishti preku një njeri dhe filloi të lëviste që ishte i paralizuar, jo Moisiu që ndau detin në mes, jo profeti Muhammed që ndau hendën në dy pjesë, e të tjera të tjera të tjerë këto normale janë si ajo, si ato ligjendat e Skënderbeut që preu 1000 turq me shpat, me një me, me një të, jo, me një swing të shpatës. Normale Skënderbeu ka qenë gjeneral i mëhas shqiptar i gjitha kohrave, po 1000 turq me shpat çu nuk i predau. Pra të dashë miq, kjo ishte videoja për sot. Mund të jetë pak e pa strukturuar, nuk e di unë u përpoq ata strukturoja edhe pse i lash mendimet që të rrjedhnin. Nuk e di çfarë mendimesh keni ju në lidhje me këtë temë, nëse keni mendime të kundërta, mund t'i lini poshtë në komente. ë Përpishuni që ta bëjmë si tip debat civil, sepse nëse ka argumenta të mira, mund t'i përdor në videon tjetër dhe të argumentoj me ju. Për gjitha kundër argumentat që keni, ëh, se normale këtu te kjo video flas vetëm unë dhe ju nuk po flisni. Kështu që mund të flisni në komente dhe un do ju kthej përgjigje tek videoja tjetër. Kjo ishte videoja për sot, miru pafshëm, mos harroni të lini një like, një subscribe ta tundni atë zilen. Ne mos harroni të shikoni ndonjë nga videot e mia të tjera që tashmë janë shfaqur tonë në ekran. Bye.